Por janë kalamaj Allah, du me tërbu që kemi dhe në forca. Nga një vide gjusë që ullin hundë në këta Sigurisht që ka finale dhe petra finale nuk përfundon këtu, do përfundon kryeministrit dhe në bashkim. Se çka kujtose, do i lëmë ne ata të dy zotrit prishin këtë. Po unë jam rritur, kam 30 vjet. Po se lënë botë se shtëpia ime. Shtëpia ime është ku edukova u rritat. Fëmijët e mi kanë ardhur që 6 vjeç kanë parë shfaqje. E kanë marrë pjesë shfaqje e edukojnë fëmijët e këtyre vin në shfaqje. Pse se i do çepi dramase, po në botë edhe erion veliaj. Po mund vjen vjen keq për ta njerëz këtu, se do përplasin në ta. Po shive pra po vinë, por qa po vinë, nuk po vinë me përbëpasit e përbëpasit e përbëpasit e përbëpasit e dalë, po vinë më përbëpasit e mu, s'po shkoj unë, asë në në përbëpasit, asë të kremisja, po vinë takë. Edhe këtë e shetë gjithë botë. Të vinë më të mbrojnë se po në sulmojnë, e kapën mund budinën, që ka qenë edhe nga themelusit e demokracisë në Shqipëri, e morën e trojnë në zvarë si të edhin lecë. Morën qytetarë një policë e re të roqit zvarë, turbi dhe. Qa më bëjmë ne por në teatrë? Së më bëjmë asë krimë, se jemi asë kriminel, jemi njerës që nga do pollit, vinë shqiptarë, vinë të thejmë njerë fjallë të mundë që që shpërë tërë. Dhe gjithë të tjerë, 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 dhe gjith